Dëgjues të programit të Drejt për Drejt Mirëmëngjes Shkodër. Sot në këtë studio, unë jam së bashku me mjeshtrin e madh Kujtim Malia. Mirëmëngjes Kujtim, mirë se keni ardhur në studion tonë. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën, edhe për mundësinë me komuniku me bashkëqytetarët e mi, por edhe po i quaj dëgjuesit e Radio Shkodrës. Po, natyrisht. Unë që në kryet e herës dua t'ju uroj sukses në çeljen siparit të festivalit të 57 mbarkombëtar të këngës për fëmijë që fillon nesër. Faleminderit. Normalisht që çdo fillim ka problematikat e veta, që shkojnë domethënë deri në momentin e fundit kur starton. Për ne një grup që bëjmë prej vitesh, po them unë, fillimi është paksa i sikletshëm për faktin sepse vim me disa edicione me radhë dhe tendenca apo dëshira jonë është që të sjellim risi, të jemi ndryshe, por mbi të gjitha të ruajmë kualitetin e këtij aktiviteti në vite, sepse historia më drejtën është gjatë, histori që e kanë vendosur emra të mëdhenj të muzikës e të artit shqiptar, kështu që përgjegjësia është e madhe. Shpresojmë të dalim edhe këtë edicion. Duke folur për përgjegjësi, në çast të më lind ajo ide ose një fakt që është i padiskutueshëm, jeni udhëheqësi artistik ose drejtori i festivalit që ka kontributin më i gjatë në këto 57 vite të jetës së tij. Po, e kam filluar, po them, në 86. Në 86 në angazhimin në festivalin dhe vazhdoj edhe sot. Është gjatë, por kjo gjatësia domethënë ka ata problematikat e vetë, sepse nuk është kollaj që nga edicion në edicion, nga vit në vit, po them mund të portretizosh formate të ndryshme. Megjithatë, për ta përjashtuar modestin, por duke punuar me stafe shumë të mira, me muzikanta, po them, edhe njerëz të artit shumë pasionant dhe shumë devotshëm në vite, po them që nga fillimet e para të punës, kam fituar shumë prej tyre, kemi ndërtuar një marrëdhënie bashkëpunimit shumë të mirë dhe kjo na ka bërë që të jemi të suksesshëm dhe shpresoj që edhe në këtë vit, ku një pjesë e mirë e stafeve tash të kristalizuara të këtij aktiviteti janë prezente edhe si vjet, dhe shpresoj që edhe këtë vit të dalim për të mbyllur një kapitull 57 vjeçar. Por gjatësia gjithmonë ka edhe problematike. Por kënga, krijimtaria është thelbi i festivalit, sepse natyrisht prurjet muzikore kanë vlerën dhe parametrat e tyre. Pa diskutim që krijimtaria është fundamenti i këtij lloji aktivitetit. Dhe duke qenë se festivali Shkodrës është festivali i këngës, pra i kompozitorëve, i autorëve të teksteve dhe garash të tyre, normalisht që kjo, po them unë, e forcon atë idenë e asaj pyetjes që ju bën. Ne ndihemi mirë edhe në këtë prag të këtij edicioni për faktin se emrat më të mëdhenj të muzikës shqiptare, të gjithë treva shqiptolse, por edhe të tekstshkruesve, qofshin këto autor tekstësh profesionist, qofshin poet, janë prezent edhe në këtë edicion dhe kjo na arrit besimin që do të jetë i suksesshëm dhe Fondi të Artë të Këngës Shqiptare për Fëmijë shtohen edhe 20 këngë të reja të këtyre mjeshtrave. Ne na mbetet vetëm që ti realizojmë. Të realizojmë në pikpamje të formatit vokal, për arsye se materialet orkestrale janë realizuar në studiet më të mira të realitetit shqiptar. Si kanë ardhur këngët në festival? Është një përzgjedhje komisionit tuaj apo nga aktivitete në rreth apo jo, janë në të dy format. Në këtë edicion janë në të dy format. Edhe përpara ka ndodhur, por edhe në këtë edicion janë në dy forma. Kuptohet në formatin e post 90-s, duke qenë se festivalet e rrethave psu një goditje, jo të gjithë bëheshin, për mos një pjesë e mirë nuk bëheshin, ne u detyruam që të fillojmë një skemë të re, pra konkurohej me këngë direkt për festivalin kombëtar, paraqiteshin këngët, mbillej komisioni, po quaj i organizimit, me personalitete të artit shqiptar nga gjithë trevat të gjitha fushat dhe
përzgjidheshin këngët që kënoheshin festival. Kjo vazhdon e ruhet, por duke qenë se vitet e fundit ka filluar edhe të rikthehet tradita e festivaleve të qyteteve, po them në disa prej qyteteve shqiptare, por edhe në këto ka fillu kjo traditë tashmë, jo thjesht ka fillu, por edhe po fuqizohet çdo ditë edhe në Kosovë e në Maqedoni, deri diku edhe në Malzi, kemi marrë apo kemi pranu këngë për garë, gjithmonë për garë, edhe nga këto festivale. Por ka një problem se këto festivale zhvillohen në kohë të ndryshme. Domethënë nuk nolleja që ka noll dikur që janë zhvilluar festivalet në Prag dhe janë zgjedhur. Edhe festivali si Mjetem ka nga dy versionet, por pjesën ndërmuese e ka Krimtaria e Re e pa ekspozuar, ekspozohet për herë parë në festival. Janë rreth 3-4 këngë pastaj që vinë nga festivalet rrethave, por që edhe këto janë nështruar komisionit të seleksionimit dhe vinë 20 këngë të reja. Pra, mendoj janë krime që ecin në linjën e këngës shqiptare për fëmijë, në linjën më të mirë të këngës shqiptare për fëmijë, por sjellin në risi. Ka forma të reja që të pashkelura më parë. Ku konsiston këtë risi? Shiko, tematika është interesante, por edhe struktura e këngëve ka struktura që edhe të pashkelura. Për shembull, qafoku vjen në një format disi krejt ndryshe. Po pse jo edhe Kaçinari nuk vjen ose rikthehet të disa këngë të përparshme. Vjen në Krasniqi me një version krejt tjetër. Koles Gajtani rikthehet të disa modele të shumë viteve përpara, po me një gjuhë tre muzikore. Po themun, Jetmir Mehmeti ka një format të këngëve, tenton të risjell këngën e shumë viteve përpara të vegjëlve, po gjithmonë me formate teknike të kësaj kohe. Pra, gjitha këto që thash elemente tjera, pastaj që vinë të festival, se ne kemi zbrit moshën e fëmijëve, momentin që filloi në Shqipëri televizioni publik Junior Festival, që i përmbledh fëmijët, po them rreth moshës 13, 14, 15 vjeç. Dhe ne kemi zbrit moshën edhe jemi referu ose përqendru të muzika për fëmijët deri te 12 vjeç, apo them deri klasa 6. Mirë po na ndodh si vjet që vinë këngë me shtrirje shumë të madhe, me shtrirje shumë të madhe, edhe kjo mendoj që, dhe me thënë, ne na ka ndodhur, por shpresoj që do të luaj një rol shumë të mirë, sepse ne në Shkodër, po në realitetin shqiptar tashma kanë fillu këto formatet e garës së këngëtarëve, jo Voice, jo po Gjeniu e tjerë. Mirë, po duke qenë se tash kemi këngë shqiptare edhe për fëmijë, pra me tematika dedikuar, por që me shtrije vokale të mëdha që japin mundësi këngëtarëve, po i them disi të veçantë, se jo të gjithë fëmijët mundën me kënu kështu, dhe ju japin mundësi që në këto formate mos kënojnë këngë, po themun huaja apo këngë të rriturve, po të kënojnë këngën për fëmijë me përmasa të shtrijes vokale të një këngë për të rritur. Megjithatë më bëri përshtypje ajo cilësi që ju pak më herët përmendët në kompozitor të veçantë, rikthim në gjuhën muzikore të këngëve të thjeshta, po, edhe të veshur me element pastaj të orkestracionit që i sjellin ato në kohë. Ne na kujtohen këngët e hershme të festivaleve, kam një top të vogël, Akulloria, Qingji vogël e tjerë, që kanë mbetur të pavdekshme. Përveç gjuhën muzikore, fabulën e mrekullueshme. Në këtë lime që e hape, nuk është koha dhe nuk e kemi shumë kollaj për të trajtu, por do të nënvizoj një fakt, sepse është vërtet që ne na kanë mbetur këngë, siç ju i përmendët, edhe siç ka dhe shumë tjera që për mungesë kohet nuk po i përmendim, këngë që kanë mbetur nga repertori i atëhershëm. Edhe vazhdojnë sot janë në ring. Mirë po ç'a ndodh? Krijohet një ide e herë gabuar që këto këngë përbëjnë fundamentin sepse nuk ka tjera në këtë stil, domethënë këngë thjeshta që i mesin. E në fakt nuk është kështu. Edhe këtë e them me bindje, por ka atëherë ka qenë një proces krejt tjetër që i ka bë me qëndru këto këngë, sot është një proces tjetër. Që do të thotë, këto këngë i mbajmë ring ne brezat tonë. Brezi jem, brezi juaj, dhe ne nuk i mbajmë rastësisht, përveç elementit që nostalgjia e fëminisë mbetet, por ka dhe një fakt tjetër se atëherë
nuk ishte asnjë aktivitet tjetër, po ishin vetëm këto lloj aktivitetesh që perceptoheshin e përthitheshin nga të gjithë brezat e nga të gjithë. Dhe kjo na ka mbet gjithëve. Dhe kur hyn në shkollë unë si mësues apo ju si mësues apo dikush tjetër, këto përçan. Këngët e fundit, duke qenë se tashmë ka kaq shumë aktivitete. Shqipëria është hap me botën, njerëzit kanë mundësi me pa, jo më vetëm thjesht Shqipërinë, po me pa çanol në gjithë botën. Pasionohen kaq shumë dhe vendi që i metet në po them në kokën e tyre apo muzika për fëmijë ka një pjesë. Kështu që nuk mund të jetë tazam, mund të jetë një këngë ekuivalente me bubrecën, se jo ndoshta edhe më e mirë, po nuk qëndron si bubreca, se bubrecën e ke gjetë në Teatri Migjeni, e ke gjetë në Pallat Pionerëve Tiranë, e ke gjetë në Shtëpitë Pionerit Vlorë, e ke gjetë në shkollë 11 janari, e ke gjetë në shkollë 7 janari. Sot nuk ndodh kështu, sepse nuk ka një bubrecë, ka me mijë e miliona bubreca, kështu që kjo i bën që këngët e viteve të fundit mos të jenë aq prezente, por aty ku ka politika të mira dhe ku ekziston mundësia, siç për fatin tonë të mirë ekziston në Shkodër, unë e kam thënë dhe e them prapë që po të bësh një provë, ti hypesh makinës edhe të kalosh po them unë urën e fushkërunjës, ku nuk shifen mediat e Shkodrës, ku nuk perceptohet se çanol në Shkodër, nga atje në çfarë, domethënë në pjesën e mesit Shqipërisë dhe jugut Shqipërisë, në çfarë do shkollës që të hinë, me zori fëmijët të përgjigjen me këngëmish, me zori. Kjo edhe për defekt kurrikulës muzikë. Ama, po erdhe të ura fushkërunjës dhe hyn e kënej, në çfarë do shkollë që të hysh, sidomos shkollat e qarkut Shkodrës, kudo që të hysh në një klasë, do të servirin këngë për fëmijë. Kështu që ne na del për detyrë të ndërtojmë politika që të jetë kënga e fëmijëve prezent, sepse tematika e këngëve të rriturve ne ju a japim fëmijëve, por gjithmonë është parakosh. Natyrisht. Gjeografia e festivalit me sa shoh është plotësohet gjithnjë më shumë. Po, mendoj që edhe si vjet është e plot, mungon malizi për arsye objektive, nuk mritëm, por gjeografia është e plot. Si spektakël, përpara se të kalojmë atje, do desha të dija për zërat. Zërat kanë rëndësi të veçantë. Duke qenë se ne tashmë në Shkodër, ta themi pa frikë, kemi shumë këngëtarë. Po them mi popullim këngëtarësh, që kjo vjen si rezultat i traditshëm që është kriju, ato shkojnë duke imituar njëri tjetrin brezat dhe ne kemi këngëtar po fund. Edhe këtë e them pa frikë. Për mos të thënë edhe këngëtar shumë mirë. Kjo, por edhe për të përforcu pak atë që thash pak përpara, për të mbet ajo kënga, ne jemi kthy një traditë shumë të hershme të festivalit të Shkodrës, që thellon edhe po i them unë edhe klasicitetin e këtij aktiviteti, edhe që e bën të ndryshëm nga gjithë aktivitetet e tjera të fëmijëve, jemi kthy formatit tradicional të festivaleve të krijuara në gjenezën e tyre, këngët në dy interpretime, në dy variante. Dhe kjo ju jep mundësi shumë më tepër këngëtarëve që të jenë në skenë, ju jep mundësi garës shumë të fortë që bën njëri me tjetrin, dhe pse jo, edhe i shërben pastaj edhe që për të mbet më shumë të spektatori dhe telespektatori po i them melodi. Natyrisht, sepse kënga mbetet dhe gjithmonë. Kjo do të jetë prezente edhe në këtë vit, gara në dy interpretime, e ndarë në 2 net, këngët ndahen përgjithë 10+10, të kënduara 2 herë kuptohet 20. Por, pavarësisht nga kjo, secila natë do të ketë edhe elementet e tjerë spektaklit që janë domosdoshmëri për këtë kohë, për një premierë. Natyrisht se ajo ka një rëndësi të veçantë për pamjen e përgjithshme të festivalit, por duke qëndruar tek zëri. Qendra kulturore e fëmijëve tradicionalisht zhvillon bilbilat, që janë një pararendse e festivalit dhe madje aty merren zërat më të bukur. Është kjo një shkollë, do të thosha, një kompeticion që qëndron shumë afër niveleve të mrekullueshme të festivalit. Si vinë zërat e tjerë të zonave, rretheve? Shiko, nga prurjet e këngëtarëve, tashimo ne po ballafaqohemi, po i them me të kënduarit direkt të tyre, se tashimo kanë zbritur në Shkodër dhe vazhdojnë të zbresin edhe sot. Kështu që po ballafaqohemi, ne i kemi dëgjuar, po në seleksionim kanë qenë të regjistruar, kuptohet, kur është bërë përzgjedhja e këngëve. Tashi po i shohim edhe live dhe disa kompozitor po i kthehen, më thanë sepse
disa vite i rajti pak formati playback, po i kthehen fuqishëm për zgjedhjes këngëtarëve. Dhe mendoj që ato që i zgjedhin këngëtarit nga një herë edhe suksesin e kanë më të madh, sepse priret, Festivali i Shkodrës gjykohet nga fëmijët dhe fëmijët priren për të gjykuar ose për të vlerësuar këngëtarët e mirë. Kështu që ata kompozitorë që ja kanë arrit me gjetë këngëtarë të mirë, kanë pas më shumë sukses. Le ta shohim në skenë festivalin. Fillon me një paraqitje të skenografisë, mjeshtri Adnan Kastrati tashmë i super konfirmuar në suksesin e tij dhe më pas me një pamje të skenës. Si do t'jetë ajo? Tashi disa gjëra do t'ja lëm për sa i përket imazhit, do t'ja lëm edhe regjizores, që edhe regjizoria e edicionit si vjetëm është një emër i njohur i artit shqiptar, një personazh po them më shumë se sa profesionist, edhe e lidhur fuqishëm me botën e fëmijëve, ajo që në fillimet e para, sepse është e brezit tim, është e lidhur me fëmijët, me televizionin, me skenën e fëmijëve, por ka qenë edhe vetë moderatore, regjizore për vite të tëra dhe shpresoj që edhe si vjetë ka gjetë çelësin e paraqitjes e imazhit të këtij aktiviteti dhe është bëhet fjalë për regjizoren Ketrin Gjoçaj. Dhe ka rikthy, Ketrini ka rikthy, kështu e ka pa, bashkë me specialistët e tjerë televizionit, ka rikthyer dhe një profesioniste tjetër të kësaj fushë, por e tërhequr disa vite nga moderimi i festivalit, ka rikthyer edhe moderatorën Manjola Lloja. Dhe kjo dyshe që në një mënyrë kanë marrë peshën, po them, edhe po e lidhi sepse edhe këtu në këtë institucion ku flasim, këtë realitet e keni bërë ose këtë punë e keni bërë dhe ju në Radio Shkodra, kështu që jeni tre emna. Dhe Ketrini jo më kote ka zgjedhur. Edhe unë mendoj që pikërisht ka qenë edhe kur ma ka komuniku, sepse Ketrini ma komunikoi dhe pikërisht këtë ka thënë. Ne duam të rikthehemi edhe një herë profesionistëve të vërtet, ose duam ta fillojmë, si më thënë, çfaqjen me profesionista të garantuar që sepse mund kena tri shumë të mirë, por do presim se do marrën. Ne do ta fillojmë të garantuar me çfaqjen, me këtë ide do vim si ne. Dhe do ketë një formacion koral patjetër dhe po diskutim, kemi kthy, me që ma kujtove këtë, kemi kthy një traditë të ndërprer disa vite më përpara. Kemi bërë një grup të vezlish, po them, të kopshtit të klasës parë, që kënojnë 6 këngë, i shoqërojnë ato 6 këngë, po pse jo dhe i kënojnë. Këtë na ka detyruar krijimtaria e këtij viti, për faktin sepse kemi pas këngë shumë të vogla, pra pikërisht por edhe këngë goxha me përmasa të mëdha, që ky grup i ka të papërballueshme, sepse këto vitet e fundit ky grup ka qenë pjesë e korit, por papërballueshme si nga formati i teknik apo nga koncepti i shtrirjes vokale, kështu që i kemi shkëput këto. Dhe 6 këngë do shoqërohen nga ky grup i dëvexhelve. Por përbëjnë risi sepse kthehemi të disa vite përpara ku kemi pasur edhe të vezlit edhe të rritonit, i kemi dhënë 2 breza. Mjeshtri Kujtemalia, përveç shumë atributeve të cilat ne mund është e vështirë të rënditesh në një kohë të shkurtër, ka edhe bashkëpunimin me një grup shumë të mirë të muzikantëve, njerëzve të artit, të kulturës që janë pranë. Mund të flasim diçka rreth këtij grupi që bën të mundur daljen e një festivali të tillë? Jo bën të mundur, po ta zbahet festivali. Edhe kështu ndodh me stafet realizuese që nga atje nga mbrapa skenet, nga te formatet teknike, te pultet e transmetimit e tjerë, apo në për studiot e provave janë zoti, po e them kështu, janë gjithçka, por kur vjen puna pastaj për t'u prezantuar nga herë edhe mbesin vazhdojnë me metanej, por patës bëhet, jo nuk bëhet, por asnjëherë nuk mund të kishte të tillë rezultate kjo vërmendari pa këto. E këtu do përpiqem sepse nga herë para mikrofonit dhe edhe para dëgjuesve nuk është kollaj që edhe mi majt mend, por ama nuk mund të rri pa i përmend disa emra me kontribute shumë të fuqishme, duke filluar me udhëhecin artistik, me stazh shumë gjatë tashmë Roland Guli,
që kujdeset për çdo detaj, po them të paraqitjes së këngëve, për çdo detaj, që nga materialet muzikore deri te materialet vokale. Pastaj me dy redaktorët redaktorët e muzikës, por që kanë punu direkt edhe me fëmijët për impostimin e çdo fraze, po e them unë kështu, Bardhyl Hysa dhe Ermir Zoga. Me një kontribut, një mjeshtri, po i them, të formatit të koreve, tashma, i ardhur në këto 10 vjeçarin e fundit, por me një eksperiencë gjatë, për faktin sepse ka pas avantazhin që ka shkollu dhe për kanto, dhe në formatet e interpretimit lë rol shumë të madh është Arben Jubani. Edhe po, sepse kështu. Skenografin e përmendëm, regjizorin po ashtu. Regjizorin po, moderatorin dhe koordinatorin, por gjej rastin për të falënderuar në mënyrë të veçantë punojësit e Qendrës Kulturore të Fëmijëve. Një staf i mrekullueshëm. Do thosha heroj, sepse ka momente që jeni aty bë me punu me dy turne, po diskutim për një herë dhe me 3. Kështu që unë gjej rastin për t'i falënderuar të gjithë. Inshallah s'kam harru në kënd, sepse edhe ka herë edhe gabohet, por ne si vjet jemi në teatrin Migjeni, duke qenë se jemi në teatrin Migjeni, kuptohet që na shërben skena, salla etj dhe kemi gjetur gatishmëri si çdo vit, por edhe si vjet teatri na zhvon në dispozicion me të gjitha mundësitë e tij teknike e njerëzore, për të na shërbyer në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe unë gjej rastin që edhe punojësit e teatrit Migjeni ti falenderoj, po ashtu edhe bashkërealizuesit që është Bashkia e Shkodrës, Ministria e Kulturës dhe Televizioni Publik Shqiptar, edhe si vjet kemi edhe një kontribut që unë do ta them të Raiffeisen Bank, që ka modelu dhe realizu veshjet e fëmijëve që vinë disi ndryshe prej viteve tjera. Në fakt, nuk është thjesht të menaxhosh gjithë këtë festë të madhe që ju realizoni. Megjithatë ndjeni në kulmin e punës këtë ditë. Tash po, vetëm vetë fakti që telefoni këtu tash unë kam shërdhu, po nuk bën ndërpërhet, kështu që tregon që ngarkesa është goxha e madhe, por edhe një herë kam bindjen se me angazhimin e gjithë stafit doja dalim edhe këtë vit. Është e rëndësishme që këngët të vlerësohen mirë. Ju keni menduar që të keni një juri fëmijë? Ne vazhdojmë edhe në këtë edicion të gjykojmë me fëmijët. Na ka rezultu e suksesshme dhe kjo është mendimi i gjithë specialistëve ose atyre që e njohin festivalin, dhe shpresoj që edhe si vjet të bëjnë më të mirën e mundshme. Ka një avantazh gjykimi me fëmijë se mund gabojnë, por kur me qëllim. Gabojnë se rezultati shijeve personale. Natyrisht. Elementet e veçantë të ftuar do të ketë festivali? Pa diskutim që do të ketë, por disa gjëra them unë, po do t'i lëm kështu sepse edhe vazhdojmë ndërtojmë për të ftuarit. Domethënë jo gjithçka kemi vendosur, kështu që sepse ka herë dhe specifika. Ne kemi menduar kështu, po ta zam një grup baleti nuk mund të rri me një grup baleti tjetër. Pra, kështu që vazhdojmë ndërtojmë edhe sot deri në momentin e fundit. Ndërkohë që është shumë e rëndësishme që këto këngë të kenë njehon në përgjatë gjithë kohës, përgjatë vitit. Shpresoj që në këto 2 vite të fundit ka filluar kjo. Nuk e di tash se në sa përqind territorit shqiptar ka filluar dhe shifen, po them unë, mirë këto kanalet muzikore të televizionit publik, por ne jemi të 3 netët direkt në transmetim direkt nga Teatri Migjeni, në televizionin publik shqiptar, dhe kanali muzikor i grupit kanaleve të televizionit publik po i transmeton vazhdimisht gjatë vitit. Kështu që atje ku shifen këto, po i quaj, të gjitha kanalet e paketës së televizionit, shpresoj që kënga për fëmijë të kthehet tek gjithë dëgjuesit. I palodhuri Kujti Malia, mjeshtër i madh. Unë nuk besoj se shpreh vetëm mendimin tim. Unë besoj se i bashkohem mendimit të shumë njerëzve, të shumt, pambarimisht të shumt, që kanë patur, vazhdojnë të kenë dhe do të kenë
punë me mjeshtrin e mjeshtrit Kujtimalia, të palodhurit. Kujtimalia një respekt të veçantë për ju, për stafin tuaj, por me që jeni ju në drejtim, unë besoj se do të keni të garantuar ashtu si çdo herë arritje cilësore dhe një punë mjaft të bukur dhe të suksesshme. Është Kujtimalia, nëse në shumë sektor të kishim drejtues dhe mjeshtër të tillë, mbase do të kishim shumë cilësi. Desha më honor sepse desha me të falënderu, si më thënë, realisht desha me të falënderu për mënyrën se si moderon edhe për mënyrën se si arrin me bashkëbisedu dhe për të nxjerrë të gjitha ato që duhen thënë, edhe kjo është merit e zanatit, por kam vetëm i vrejtje të vogël, domethënë këto shërbime, këto lëvdatat i bie më pak duhet në mi bë. Lëvdatat më pak. Por realisht e them të falenderoj se unë njihem shumë mirë në mënyrën se si ju operoni me bisedën. Ju falenderoj shumë, Kujtim. Në fakt kjo është një detyrë ime e zakonshme, e përditshme, sepse unë jam në shërbim të njerëzve që na ndjekin dhe detyra ime është që të informoj dhe të nxjerrë këtu gjithë këtë punë dhe mund që ju bëni. Po adhon po informoj, më fal se të ndërpres, unë po informoj dëgjuesit dhe teleshikuesit që ne bisedum pa bisedu kërgjan për para. Do të thotë, gjithçka ishte momentit, gjithçka ishte improvizuar, por shpresoj se në mjeshtrin edhe në eksperiencën e gjatë i kemi thënë gjitha. Ju falenderoj, pafund. Edhe në emër të dëgjuesve, paçi suksese gjithmonë, si vazhdimisht keni patur. Falenderit. Falenderit edhe ju edhe një herë për ftesë. Falenderit.